Ishte ambasadori i Shqipërisë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, Gimneshek ka cilësuar si një fitore të shkëlqyer paraqitjen e presidentes së Kosovës, Gjosa Osmani, dhe presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić, në mbledhjen e fundit të Këshillit të Sigurimit. Në një intervistë televizive, Neshu ka thënë se Osmani bëri lëvizje të zgjuar, ku mori me vete në OKB 4 viktima të dhunës dhe gjenocidit serb, ndërsa duke folur për presionin diplomatik nga amerikanët ndaj Kosovës për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, diplomati ka theksuar se Kosova do të ketë frikë për të pranuar këtë çështje, por pa prekur suverenitetin e vendit dhe mosdhënien e kompetencave ekskluzive. Ai parashikon se vendimi për anëtarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës mund të shtyhet në maksimum brenda këtij viti, si pretekst për formimin e asociacionit. Ndërsa duke komentuar për një ardhje të mundshme të Donald Trump në krye të SHBA-s, Neshu parashikon që kthimi i tij mund të jetë papritur për Kosovën dhe Shqipërinë. Nga ana tjetër, Neshu thosë se nëse Rusia do të jetë fituese në Ukrainë, veriu i Kosovës do të jetë një situatë ku sipas si rreziku do të jetë aktual.